Krahasuar me vitin e kaluar të pandemisë, këtë vit dhe kryesisht tashmë në sezonin turistik, është rritur numri turistëve në Muzeun e Gjon Milit. Një muze ky me rëndësi të veçantë jo vetëm për qytetin e Korçës, por në gjithë vendin. Kështu është shprehur Kristi Ktona, përgjegjës i këtij muzeu. Kënde më i veçantë i këtij muzeu është pikërisht takimi i Gjon Milit me piktorin Pablo Picasso, i cili nisur nga ideja për të fotografuar objekte apo njerëz në lëvizje, vendosi të eksperimentojë një teknikë të re, të njohur si vizatimi me dritë. Sipas Ktonës, interes ka pasur edhe nga vizitorët e huaj, të cilët mahniten nga ideja që në këtë qytet ekziston muzeu i këtij artisti ndërkombëtar. Siç e dini që Muzeu Gjon Mili ka qenë është një nga muzeet më të rëndësishëm në Shqipëri, është një muzej veçantë vetvete dhe në fakt numri i turistëve që nga momenti i pandemisë tani sa vjen edhe po rritet. Ka nisur disi, po themi që televizit. Cila është periudha që ata zgjidhin më shumë për të vizituar këtë muze? Periudha është ja, muaj që po flasim është muaj gusht, dhe ka nisur në fakt turistë nga Franca, Gjerman, Belg, çuditërisht po vinë shumë. Ata nuk e imagjinojnë dot si mundet një fotograf me famë botërore të gjendet në një qytet kaq të vogël si Korça, sepse Gjon Mili duhet të dini që amerikanët e konsiderojnë 20 fotografët më të mirë të shekullit. Muzeu i Gjon Milit është një nga më të rëndësishmit në qytetin e Korçës. Në të janë ekspozuar 240 fotografi, nëpërmjet të cilave njihesh me artin e Gjon Milit.